Mai scurt. Tiria, mirë më ngjese. O, respect ndërëm, të halë Ljoçkën. Falenderit shumë, ndërëm, falenderit shumë. Si e? Pa ja, ku ja, që shi ja. Mirë, falenderit, mirë, falenderit. Arben e kam një ankes, edhe e din pe vitit kaluma, para 2 vite e ko. Qa për autobusin për Gollak. Sa, andë s'ka autobus për Gollaka? Po, në gam. Ajde. Pe përsinë njësat autobusi e shkon deri në Ekobil. E për prapashtis nuk e kemi asë një ultim. E tash, janë ja 2-3 në zonësa, ka 3 km duhet me shua plesht kom të dhe e vikush, kur mundu që e autobus i njëjt i morë për kret me a morë logari me a bo 10 minuta me orë deri në qof e me shku për Ekobil, edhe ka kresh me dollë të në qof e mu kry për Prishtinë. Nuk është ku me di se qka ne fara rosti që skryhet aja punë. O shumë të loshe edhe do pletë që do thmi, jeme do të e qohë pra pashtisa, të i kove në më kry autobusi për 5 minuta, 2-3 km me në thmi a kom me shku që i që në Prishtinë se konë pra pashtisa, u bo shkretë më të shilë shkolla kretë, kështu që bele vëllau konë mirë me adresu këtë punë me këshyru qka po bëhot. I bëti, sa shtepi ka pra pashtisa? Po prapashtica e ko, pra fashisht një 5-16 shpi i ko. Se unë e di që pa ta bën një luft madhe për një autobus për prapashtica, u pa të zhvilla të tëra jo? Po për prapashtica nuk e kanë shua, po shko të edhe e vikus e shko në Ekobil. Po kur kretë pej Ekobil e mund me do të e qo prapashtica ta 2-3 km edhe mu kryu për Prishtinë. Edhe ka të nxitet, nuk është ku me di se sa është shpenzimi madhe se ku, për 5-6 minuta logari. Ok, ta flas me drejtorin, do ta shoh se ç'i mund ta adresojm. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë.